ne kemi pas kryetar legjitim në veri. Dhe Ve, si pretext të vendimit të për targa, kanë dhonë dorheqe komplet kryetarë të komunalë. Në zëtë këtë marim se arsitim Ve, gjithë e po, po, përfuqësit dole... të pozitës që thonë se ata kanë qenë të instrumentalizuar po, po, dhe një moment i po, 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 tjilë, po, po, me të vërtet edhe të shmonë instrumentalizimin jo, e të në për për e prej tash, Do thotë, normalisht, unë e thash, me vedia, po pa vedie, qeveria Kosovës ka hynë në ujrat të trubë të politikës së Beogradit. Dhe, ajo që mund themi, tani, me veprime që i ka bom me direktivat Beogradit, krytarë të komunov në Berit, Kosovës, kanë kryu sitatë që ata ta përdorin si moned për kusoritje, për asociacion dhe për marveshje të ohrit, apo planin franko gjerman Sëpse me thonë, qërë dhe primi qeveris, ne nuk mund të jemi as kryetar legitim që janë zjedh me votën e qytetarve. Tanë ne vim këtu, zjedhët në bahen për të kryuar institucionet demokratike të zjedhura nga qytetarët. Dhe në këtë rast, nëse 90% e qytetarve, apo 95% e qytetarve nuk marrin pjesë në zjedhje, a jam zjedhje legjitime. Apo ne vetëm më thonë që pe e mbrojmë një vendim tonin me krynetësi dhe po shkojmë në zjedhe, pa zjedhur kur gjo as institucione demokratike dhe nuk besoj që mund të certifikohet dikush Me, me, me ato vota. Po e thamë, sepse ne endre nuk e dimë rezultatën. Po, po jo, për krajnë faktë Amerikanë të ndërkomtarët po japin, për kundër po, që... Po, si, kush... si do që tjetë, ne no, pa dushim, jem të hymë, jem të hymë, jem të në një proces, hymë, të hymë, jem të hymë, jem të hymë, jem të hymë, Dhe ne Për atë punë kemi thonë, nuk është momenti ideal për të mbajtur zjedhjet, sepse mund tjenë zirje jo legjitime, jo të pranushme në atë kuptimin me votën e qytetarve dhe nuk di se si mund të certifikohen. Po e thamë tani mëse kemi hy në atë vendim dhe kemi marë vendim si shtetë, atërë duhet qytetarve të ofrojnë sigurinë. Matë madhe sigurinë nivelin më të lartë mundshëm që ata që dalin me votu barmë 1%, 2% votojnë lëshëm dhe mos krijojnë ekcese që mund një skëndij me dhës dhe me, me na pru para një sitate që nuk di se si. Analogjia që përmendi duke ajhini me veturat nuk të jap çad ndjesi sepse të gjithë ata qytetarë serb që pranuan me konvertuar të abelat e tyre, të e tyre në rrogat të Republikës së Kosovës, veturat e tyre u dë dogjën. Dhe na dështum me u fusi siguria atyre qytetarëve. Prandaj mund të jetë ky rreziku i njëjtë edhe në zgjedhje. Pra në ditën e zgjedhjes mund mos ketë aksidente. Po ata qytetarë serb që mund pranojnë me dalë me votu ditën e zgjedhjes, ata mund të ikin pasojë të brapa, pra sepse aty ka grupe kriminale paramilitare serbe ruse këtu që janë veri që mund të marrin shënime edhe pastaj pasojat mund të jenë mbrapa. Prandaj mendoj që ky proces mund të jetë i rrezikshëm sepse zgjedhjet lokale mbahen për një javë lirik qytetarë me dalë me votu dhe me zgjedh për fasusë të tyre lokal, po jo për me vendos ata në në rrezik, sepse ne dimë që lista serbe vazhdimisht i shantazhani kërcënan qytetarët serb vetë rezultati tregon që